Herz ist kind, kann ich her, jam sie gut, kann ich her, jam sie gut. Ciao, chio e veloce! Cum ushtrua, jam pregatit për Big Brother! A ke marë parët? Po veç, sinuse për të me shkua? Po du me hi Big Brother që është sinuse. Ti më ke thonë që am i parët ti ma krym punën. Po veç, atë do të me diti shka ma shumë, ma kreativ, nuk mundet me i me që shte. Jo, këtë ku më ushtru, këshyre. Gjithë dënuse për të në qështë? Nuk është të përmi një falav? Ato nuse nuk janë si une, unë jam ma special. Halo, ti e din qka di une? Une du me hi ato me bo diqka wow. E qa din të tërsia, për shama unë të mundë dikosh atë, që silësht e të bënë, hej, lëkëm. O, krejt i di une, unë di me bo. Fli, di me gatu, di me këndu, di me valzu, di krej, tonat i di, tonat. Edhe plus jem e bukur, dokna e mirë, edhe ka me konë shumë interesant kur t'i unë ato, shumë fukzona. Pa, qështja. Pa, qka nëse t'provokon, dikush t'provokon, se toj ti nuk të këke mirë, ti katastrof të qysh si e leshti me to. Ja nisi koj, si të më thëti qka me koj, kështu... Qa e lype? I vim na publiket, edhe tani thirin kejt për mua dhe fitoj. Kejt ku mi myt. Veç shtenum ti ato, ne tani e di qka boj, kam shumë plane. Aj, qpallena neve, qpallena disa plane. O, unë e nëva. Du me hi kështu surprise, adin si nu, se kështu rangadang, rangadang, dang, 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 a ki po, ding, ding, valon syla, qështu përshkrun, qashtu du me hi me tupana, me defa, me kejt me thonë, wow, kështu është kja, edhe për i noti qasoj Denisës edhe qati lumit, mu zgabo me mishti ata dy, mu me mishti njerë ato. Para të të mërë të normal, mërë vështë para të. Nuk i dua ta. Se aja do me qitë pite e ma merë showin, une nuk du konkurencë, une du me hi ato, une qes pite. E tani qashtu, e si diqka një një si koj, adin, bona e dhemshme, edhe i tregoj pak do gjon, adin, qa kum hek në luftë e kështu, edhe ja marë zamrat qashtu, shumë këtë planin e kum bosh, shumë mirë. Aj, koj pak të këqyri e apërdin. O, zoftë, që shumë ofendove, duesh me më kërku falje, ke ofendu, të lutë nga kërkom falje. Tani kretë para me ndo telefonat, këti kopin, pa, të më thirën për mua ato. Qa, është për princese, nuse princese. Po, pare ti kom quti me ma kry punën me mështi ato, doj. Po, me qëti ato në qëti se nuk ka zërat e ato edhe shtosim, po qka bënd, qka jepti. Oh, qka jepi, ku me e full show, full emocione, shumë interesant ka më konë. Ti, doj, qëre, une të kom shumë talente. Unë jam gru, po mu i me konë e sigur. Papa e di që që, ahen më lonë gjakuzi? Po, pa tesha, pa roba. Ku marrë do pikine që i kum qenis vetë kështu. E këtë ku me vesh kështu ekstra ku me dalë, shumë special ku me bo. O, ku me po, veç për mu kanë me full. Gjashtë, që me bo, ta me bo doja me shumë. Ndygom, unë ti qaj do pare, s'ka problem, a di qaj kam një di. A kështë mujtë me mashti Robertin ato, Robert Berishën, se po du si ku Luizi me bo një farë roman të adin, mu dashuru e vajnë, mu që shem dashuru une në ato, e mu dashuru bashkë, këta një me bo një dorsëm, e une mu bo nuse, e une afitoj zemrën ati tu këndu e tu valzu e tu gatu, shumë mirë ka mu bo. Veç shtema ti mu që ato, unë ti qaj paret, tjera t'lemi muë, unë i kryj. Ti, me Robert Berishën e Romanca, ti. Po,
Pupu. Un eduto. Chiora? Chiora e căsuri. Tu? Veci te ma, veci te ne te atu, ar musi tre gocul gio, a? Le tie în spacăr. Roma. Pa, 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 sa. Ce ta șer fire, Roberto, mi-e strage. Mi com. Mi com. O, Roberto, zemra ime, une ti șute du, une ti che n-amu marcu. Robert, tu mă stănim, une iem, taxi șchim, caniher, iam sigur, caniher, iam sigur. Mus meno te tira pe nase, un iem mai nisa tu, hici mă stănim. Robert, mă știa iem, une tira.